Shoqata Sportive Vllaznimi organizon prej vitesh Turne Nderkombetar Futbolli dhe aktivitete të tjera futbollistike. Njekohesishte organizon pregatitje edhe për talentet e reja pranë klubit të futbollit Vllaznimi nga mosha 6 deri në
Sportive Vllaznimi organizon prej vitesh turne ndërkombëtare futbollit dhe aktivitete të tjera futbollistike. Njekohesisht organizon pregatitje dhe për talentet e reja pranë klubit të futbollit Vllaznimi, nga mosha 6 deri në 13 vjeç. Por ne kemi menduar edhe për vajzat që kanë dëshirë të argetohen, të sterviten në lojen e bukur të futbollit, të bëhen pjesë e klubit të futbollit të femrave Vllaznimi Durres. Mosha 10 deri 20 vjeç. Stërvitja ekipeve zhvillohet e kalqeto të Ura I Dajlanit. Ju mi presim numër kontakti 069-58-19-700 dhe 069-66-10-293.